Që qani se një bab i Hisham ibn Ammarit që ka boni për djalin e vetë, edhe këshirni në babalart ku jemi me vlatë të tonë, sa na ka hije me thonë se na jemi edukator, jemi babalart, edhe me ka që e përmbili hutben. Për me që djalin e vetë me mësu të Imam Maliku, e shiti shpinë e vetë 20 dinar. E shiti me të shpejtë, sepse ishte koha e haxhit që të thonë me haxhiletë. Dhe Hisham ibn Ammari, kur i arriti të Imam Maliku, tha, o Imam Malik, tha, mësëm hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha, ja, lezo. Tha, jo kime mësu, ja, tha, lezo. E ky djalosh ishte komgullus, deri sa e hidhrej Imam Malikun. E Imam Maliku tha, merne dhe t'ja jepni 15 thupra për mos dëgjueshmëri. Edhe këtë djalin e rehën i adhan 15 thupra, ama ki su dorzu. Erthi Imam Maliku, tha, imam, në ki bo padrici dhe zullum. Tha, se unë jam i vogël shumë, ama ku marë për një punë shumë të madhe. Aqë të madhe sa që baba jem e ka shiqë pine vetë për 20 dinar për mardhën me mësut e te. Tham ke bo padreci, edhe vëllaj, tha ki frigën e Zotit, se ki me dhonë gjevap të Allah për këtë padreci. A din e vlatë të tonë me folë kështu për dituri dhe shkencë? A din thmit e tonë me folë kështu për dituri dhe shkencë? A na ka shku ndë njerë ndërmend që na e vlatëve tonë të abojmë me dije sakrifikimin që duhet me bo për kërkimin e diturisë, qëfar do sferë dhe lëmije qofta jo? Apo na thmit, po i prishme me dinarin ton, me parën ton, me të mirat që ne ka dhonë Zotin. Edhe ata një ditë kthehen kundra nesh e jo për ne. E Imam Maliku u emocionu shumë, sa kërkoj hallëk prej teje, e tha si ka mundësi unë me të pagujt këtë padreci. Shqyqani, sa mirë diti me folë këtë djali vogël, tha, kime me pagujt 15 thupra me 15 hadithet e pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe Imam Maliku ullë, ja lezej 15 hadithet, tha, a imi shaj të mam, a ina barabar, jo, tha, shtoja, tha, se është hajrë, busqeshe Imam Maliku dhe tha, qoj një këtë djallë, se qenë ka djallosh, nga i cilë dhe të këtë një armëri, shumë të mirë kjo umetë.